Ju përshëndes, mirë se erdhët në shije shtëpi, e kemi nisur me njëherë transmitimin direkt, uroj të jeni ngrot në shtëpi tuaja, duke qënë se është një prej ditve më të ftohta në fakt, me çfarë dëgjova edhe nga mish edhe nga kolegë, ka shumë nga ta që janë zgjuar pa ujë sot, kështu që mereni nga ana pozitive, mendojeni kështu që janë aventurat bukura që vetëm në shqiptarët ndoshta i shijojmë. Do të jemi bashkë sot në shije shtëpie për të sjellë pikërisht rubrikat që do t'ju tregojmë më njëherë, duke nisur që nga recetat që do të sjellë sot zonja Vjollca. Cilat do të jenë ato, i lexojmë së bashku. Receta e parë për ditën e sotme do të jetë byrek i shpejt me qep të njoma, ndërsa në recetën e dytë supë me shijen e paqes. Interesante. Në vijim, si të dallojmë bukën e bërë me maja nga ajo pa maja? Dhe në pjesën kryesore do të flasim për shëndetin, si të luftojmë gjendrat tiroide me anë të mjekimeve popullore. Gjithashtu do t'ju presim në pjesën e fundit me telefonatat tuaja, ku ju mund të bëni më njëherë pyetje për personazhin që ne do të kemi sot për të ftuarin e sotëm, ku do të ndalem pikërisht tek kjo problematikë shëndetësore, tiroidet dhe mjekimi popullor. Kështu që uroj të jeni aktiv, të vëmendshëm dhe të qëndroni me ne deri në fund. Shkojmë tani në kuzhinë, zonja Vjollca po na pret. Duke mirë me këtë veshje non, apo së ngjaj dhe aq mirë, mos e rëndova sot me varsën, ajt po dalim kështu mirë dukesh, mos a nuk është se je keq. Edhe i thash edhe diçka tjetër, edhe... Për mua është shumë mirë. Muzika shkonte për bukurinë me lukun e sotëm. Mirë zonja Vjollca, të dyja recetat shumë gatshmuese. Patjetër që byreku është një ndër gjërat që ne shijojmë shumë, po edhe supa me shijen e paqes? Po. Wow. Sepse të gjithë e dim që paqja është shumë e mirë, unë personalisht është shumë e plëndës. Me plëndës viqi, me dhe me baktive tim ta bëhet paqja shumë e mirë. Me këto pjesën e këmbëve bëhet shumë e mirë që zbërthejnë kompleta të gjelatina. Tani qalun kësha ca kocka që bëra ato mishit gjithë tull dje. Ato kocka të unë në shpinë time nuk i hedhë dhe sigurisht edhe këtu zot i hidhja. I kam vendosur në tenxhere, që ta dinam visat qa po zjen këtu, ja kohët, këshi si shkohët, kanë dhe pjesë të tullit, ka është edhe një qik misha të. E, po si del supa me këtose. Dhe këtu brënda kem, kam vendos karot, kam vendos qep, kam vendos prit gjethet dafina, ku janë? Selino po shia? Selino, po. Edhe gjethet e dafinës, dhe ka një orë gjysë që po zjen, që kur ka mardur unë. Këtë me këtë longën mund të bëjmë qëfar do loj supe, takullojmë, ato t'i gjveshim ato kockat, dhe doni me fide, me makaronat holla e bëni, e doni me... Oriz. Me oriz, me qëfar të doni ju, prap me perime, unë më kam armali për qik pache. Oh, shumë mirë. Dhe do t'a bëj një sup me shijen e paches. Do t'i hedh hudra, do t'i hedh pak miel, do t'i hedh shumë gjëra, e shohim në pjesën e dytë. Në pjesën e dytë. Kështu që, për që qëruar këtë byrekun me qep të njoma, me kopër dhe me majdanos. Me gjiz, nuk keni gjiz, gjiza du tjetë pa kryp. Nuk keni gjiz, me thërime djathi, me që të dëshëroni ju. Ama jam përbërë si ne i kemi në shpi. Këtu kam krem kosi, atë kavanozin shmant, se keni atë, atë rinjë salc kosi, po dhe kosmi që këqumë është razuar, si të dëshëroni ju, po shumë fare pak, jo shumë gjëndjet lëngshme, edhe një pak opeta. Atë modelin, gatimin, dhe shatë them, klasik që kemi ne, shtro tre peta, dy peta, spërkati, me një mes, me dy.
mbushje, e dim të gjithë. Por në një rrugë më të shkurtër, shikoni orën, sa është ora tani? Po. Dhe maksimumi 10 minuta. Po maksimumi nëse Katerina do më ndihmojnë çik. Byreku është në furrë. Nëse s'do Katerina të më ndihmojë? Jo. Unë ç'të bëj, nuk dua po nga halli. Po unë gjithmonë të ndihmoj me kënaqësi. E kuptoj. Tani më sill çka do të psim 4 orë po. Kjo mund të dalim më tej përsi pite çik më të trash, por unë në këtë tepsi preferoj që ta bëj. Kjo tasim duhet. Do ta luaj çik tavën me pak vaj. Vaj këtu ka 100 ml vaj, që do tjetë për të gjithë byrekun, në? 2 filxhan kafeje, jo kështu të mbushur rafsh, se ato janë nga 60 gram. Ja. 1 kile qep, i kam pastruar me shumë sakrifica se kishen gëri dhe qezmat sot. I kam prerë në bishtat, kuptohet, në gjysë centimetra. Vetëm bishtat janë aty? Bishtat të këtu mund të ketë në... Mm-hmm. Po tjetë qepa shumë holë bishtat. Mm-hmm. Ja. Këtu tani, do të kemë parasysh që petët të më rrinë një qik anash. Këtu kam një apo dy peta, dy. Aqë më duen dy. Edhe kur unë gatuaj, ja. Njerë në dy peta e spërkatë. Gjë? Po, tani këtë dyshen tjetër, hajtë, pritë. Ta spërkatim një qikë këtu? Jepi që grafikën të njerë? Po, ta shojmë bashkë atë recetën. Që ta dinda visat? Nërko, unë doja të regoj me një herë përbërësit. Edhe unë nuk punoj fare, ja këtu e lë. Në regullë, zënjë Vjolca. Që të bëjmë gati dhe petat ashtu si na duhen dhe të vijojmë me procesin e punës. Lexojmë një herë përbërësit, i rendisim të gjithë me radhë, çfarë kemi nevojë për të bërë. Byrek i shpejt me qep të njoma. Na duhen një pako peta, 1 kg qep të njoma, një tuf majdanoz, një tuf kopër, kemi 3 vezë dhe 1 e verdh veze. Vijojmë me 100 ml vaj, 100 g krem kosi, 350 g gjiz pa krip ose djath, pak krip, një pako pluhur pjekës dhe 120 ml ujë të gazuar. Shumë bukur. Kaq janë përbërësit. Tani e spërkata ata. Po. Dhe, dhe këtu dy peta. U bën 4 poshtë. Po. 2 dhe 2. Po. Tani këtu një petë. Vetëm një. Ja, këtu kështu. Edhe këtu është një. Edhe një tjetër. Dhe tani, gjitha këto, do t'i grisim në copëza sa është pëllëmba e dorës. Sa gjysma e pëllëmbës dorës. Pra, bjerë këtu? Ta hapë në tek e tek petat, apo ashtu si që janë? Po, tek e tek, po duke qënë kështu të vogla, pasaj hapën kolaj fareja. Që si hapen? Dhe do të me vendosësh në një tas. Në regu. Ta i tasi që la mandi? Po. Ja, një sekund. Ato që janë më të mëdhaja, grisi prap. Ja. Pra, mos u shqetësoni ju kur petët jenë të grisura. Ja, si kur bëjmë pambukun. Hmm? Katerina? Po, po, shumë bukur. Më mirë kështu, zënja Vjolca, se sa kur duhet i ruajmë. Po, se edhe shqetësohë, është kur i shefa shu që... Po, pra, vërzitëm, thëmë, bo, më gris peta. Ja. Ja, dhe këtë këtu. Ka në një këtu? Po. Ja, ka këtu. I që i piceta është e pastër. Baroj filmi. E shkundim. Tani, këtu, vendosim në një tas tjetër, bëjmë mbushjen. 3 kokra vezë, me jep një tas të vogël, se duhet të ruaj një të verdh.
Oh. Ka stile, stile. Shiko, shiko. Është dhe një metodë që e kam parë në internet me shishe bosh, sa të marrim shishen e shtrëngojnë pum dhe me vakumin që bën ajo e sisin të verdhën. Kur duhen shumë të verdha. Iku dhe kjo. Të shpejt që këduar të? Po. Dhe tani, tek tasi me vez do të hedhim vajnë. Në regull, tek ajo që ka tre vezët, po. Shtojmë vajnë e ullirit. Edhe lëm pak fare për ta lyrë në fund. Mirë, bashkë në fakt do doja të tregoja dhe një kuriozitet shumë interesant që ka të bëj me mënyrën se si mjekët arrin të qetësojnë vetën e tyre nga dhimbja e kokës. Së pari ata gjenë një vend qetësues, përgjithsisht është një vend i qetë dhe i errët. Ke shtuar kremin e kosit tek vezët me vajnë. Pra krem kosi, vez, vaj. Bravo. Shpërqendrohen. I radhës është djathi. Gjiza. Gjiza, më falë. Gjiz pa kripë. Prandaj të kam dhirë kripën për para. Që ta shtojmë. E si që po thoja, ata gjenë mënyrën se si të shpërqendrohen, në rrasë të për shumë është vëndi punës, a i që po i ngarkon shumë, gjenë një moment për të pushuar. Zbulojnë se çfarë u shkakton. Shumë e rëndësishme, zbulojnë nëse e kanë konsumuar mjaftueshëm ujë dhe shtojnë me njëherë sasinë e ujit, sepse është pikërisht ajo që ju ndihmon më së shumti nga dhimbjet e kokës të reduktoni ato. Edhe pak kafein mund të bëj punë për të shërbyer pra si një ilaç, le të themi, për dhimbjen e kokës. Dhe një gjë shumë interesante është që hajnë shumë vakte të vogla përgjatë ditës, në ditën e tyre pra të keqe me dhimbje koke. 4 deri në 6 vakte, me sasi të vogël, por të shpeshta. Edhe ushqimi bën një punë shumë të mirë për të qetësuar. Këtu tani, do hedhë dhe plurin pjekës, do të hedhë dhe një gjysëm gote ujtë gazuar. Më merë një gotë? Po, se janë vjëllë ca. Ujtë në gazuar e hedhim sa më vonë, jo që të na... Kjo është në regu? Po, shumë mirë. Dhe bëjmë gati, sepse ujë gazuar në bënë shumë punë kur përgatisim byrek, për t'i dhënë akoma dhe më shumë volum kam për shtypjen. Jemi duke përgatitur pra se që ju thamë, byrekun me qep të njoma, i cili do t'jetë super i shishëm me përbërësit që keni parë dherë më tani, dhe mënyrën se si po e përgatit zonja Vjolta do t'jetë ndër mënyrat e leta të thjeshta për t'a bërë shpejt një byrek të shishëm. Ja dhe ujë. I gazuar. Të gjithë këtë masë e hedhë këtu ke qepa. Po e bëjë këtu që tjetë sa me dukshme për ekranin, në? Shumë bukur. Të duhet luga e drurit? Po, pa tjetër. Këtu nuk ka zjarë. Po. Qepët i kam gatuar, i preva, i hodha një filxhan kafe, ndoshta i çik më pak ujë dhe i lash që të zjej njëherë. Më pas, i hodha një lugë gjys vaj, dhe deri sa në tigan nuk ka më lagështirë. Do të hedhim pak krip, se krip nuk ka. Do hedhim dhe erzat. Pra, edhe kopër edhe majdanoz, do t'i kombinojmë të dyja. Shkojnë që të dyja, edhe kopra dhe majdanozi shkojnë. Këtu nuk kam hedhur ndyrë më, për arsye se është mjaftueshëm ndyra që kemi brënda. Shumë mirë, me aromën e mirë edhe të koprës dhe majdanozit, pa tjetër që është e kuptueshme që do të kemi të bëjmë me një super recetë shumë të shijshme. Zonja Vjolta, të tregoj një histori interesante. Po? Ka... le të themi platformat të ndryshme, website-et të ndryshme, faqet të ndryshme në të cilat njerëzit duke ruajtur identitetin e tyre, tregojnë histori. Histori që u ka ndodhur, histori të jetës. Dhe një prej tyre ka të bëjë me një nuse, e cila ka treguar se e ka përzën nga dasma e saj mikeshën e ngushtë, e cila ishte shtatzën. Si ka ndodhur?
Ideja është kjo që gruaja shtatzën e ka ruajtur sekret shtatzënin e saj, nuk e kishte treguar askujt nga miqt dhe të afërmit. Këto kishin një rreth shumë të ngushtë shoqëror, njiheshin mirë me njëri tjetrin prej vitesh, por shtatzënin e kishte mbajtur për vete deri në muajin e 6 që ishte dita e dasmës. Pikërisht në ditën e dasmës së shoqes, ajo vendos që të tregoj normalisht, sepse me barkun e fryr nuk mund të ishte ndryshe, dhe ishte madje edhe shoqëruese. Çfarë ndodhi? Të gjithë u fokusuan tek gruaja shtatzën. Të gjithë e kishin mendjen tek ajo, ta uronin, të përkëdhelnin barkun, ta pyesnin për eksperiencën. Ka pas të drejtë, po ju që ta përzinte, po... Faleminderit zonja Vjollca që bashkohesh edhe ti se edhe unë kështu e mendoj. Që nuk duhet të ndodhi sepse në ditën e dasmës, gjithë vëmendja do të jetë ke nusja dhe ke dhëndri. Mm. Tani ti, unë kam një histori tjetër për shumë të tiju, ku mu duk një veprim shumë i zgjuar. Ka ndodhur familjen time, unë martoja vllain e vogël. Po? Tani, këto janë gjëra kështu si barcaleta, por nuk na shkoj mendja që nusja ime e madhe, pamërësisht se është martuar i dyti, është vajzë shumë e mençur. Dhe thamë që do të amarim, edhe me që u prej fjala dy ditë para dasmës së vllajt, do të amarim si që shkojnë krushqit. A, që ti dhe ajo prezent? Po, dhe ajo vetë tha, unë vi tha, po me një kusht. Po? Që ju nuk do thoni tha që unë jam e fejuara e Petritit. A, që të mos shkonte vëmendja aty. Sepse unë dua që vëmendja tha tjetë komplet, ke nusja dhe ke çifti. Në jamën që vjenë, ne asë njëri s'na shkoj mendja për hirtë zvërtetës, nga gëzimi që kishim. Sepse ju mendua ta respektoni normalisht. E kuptove? E qartë, bravo, ja, jo si kjo të qupë ka këtu në Angli, që i kishte surpriz. E dhe mi ke bëreko me gjithë. E hedhim, mbushja. Ta marron atë tani? Po. Tiganin. Dhe këtu vazhdojmë me petët. Nuk i vendosa petët atje për arsye se do dukeshin shumë të shumtuara, do dukesh si baltë. Kështu që ja, këtu petët të gjitha edhe i hapim kollaj fare. Ja. Dhe vetëm i vendosim të trazohen bashkë. Po. Gjë të cilën që mund ta bëni që në tas, por nuk ka pamje të bukur. Hamak e shija do të jetë ekstra ekstra. Ja. Shumë praktike. Vajo, kam mjaftuar vaj. I niveloj mirë. Dhe do bëmehen nga pluri pjekës dhe nga... Nga ujë me gaz, apo? Ujë me gaz, dhe do përthithin komplet pjesën e shishme, si të salcës e kosit, të vezës, këtu është e gjitha. Tani, është kusht që petët duhet jenë anash, shumë. I përveshim. Tani, këtu ku kemi palosur këtë, në anë të kundër të bëjmë ke pjesa tjetër, dhe, ja, bëjmë gati dy petë këtu. Këtu e spërkatim pak. Shumë pak, që mos të na bëhet vaj komplet. Këthejmë dhe këtë pjesën tjetër, njerë në dy petë e spërkatim gjithmonë, ja. Vazhdojmë për sëri këtu në qikë. Vazhdojmë dhe tjetërën këtej. U bëku ti besojë. Shumë bukur. Kemi vetë të verdhën e vezës. E sjarojmë dhe të verdhën e vezës. Hedhim një lukë krem kosi. Nuk e keni kremin e kosit. Pak qumësh me kos, po kremi kosit e lë të but, ka shien e vetë. Ja t'i eqim edhe këto.
Perfekt, ja të kaloj dhe unë ja, këtej. Ja, dhe qik vaj këtu e ka. Që të bëhemi gati del nga datë, lexojmë edhe përbërësit dhe një herë tjetër për recetën. Dhe në furnë temperaturën në 190 gradë, 200 gradë, po 190 që të piqet mirë. E lëmë për 35 minuta, 30 minuta, e shohim. Nuk e lëmë edhe t'ikim. Aty ke 5 minutë që i fundit, e hedhim një vështrim. Ka që ishte? Të lumshin duart, shumë e mirë dhe shpejt dhe thjesht. Edhe pa bërë rëmuj fare. Ishte shumë e mirë. Vetëm pas aty i bërë rëmuj, po. A ta shojmë edhe një herë recetën tani zonja Vjollca dhe më pas edhe ndosim në furrë. Atëherë lexojmë se cilët janë përbërësit që na duhen. Për byrekun e shpejt me qep të njoma, ju kujtoj se janë këta përbërës: një pako peta, 1 kg qep të njoma, 1 tuf majdanoz, 1 tuf kopër, 3 vezë dhe 1 verdhë veze, 100 ml vaj, vazhdoj me 100 g krem kosi, 350 g gjiz pa krip ose djas, pa tjetër do t'ju duhet edhe pak krip, një pako pluhur pjekës, si edhe 120 ml ujë të gazuar. Këta ishin përbërësit për byrekun që përgatiti sot zonja Vjollca, të cilin tani do ta vendosim në furrë si në fund të pjesës së parë. Ujë të gazuar. Perfekt. Të lumshin duart. Ja ta vëm të piqet. A, sa ngrot. Dhe shkojmë tani në publicitet. Është momenti që të bëjmë shkëputjen shumë të shkurtër dhe më pas do të rikthehemi me shumë kuriozitet në fakt për të parë recetën e dytë nga zonja Vjollca që ndërkohë, do tjetë supë me shije pache. Vetëm do të kulloj lëngun që ta nxjerr të pastër pa qep, pa karrota, pa këto. Shumë shumë mirë. Dhe mishi ka zier për mishi. Kocka ka zier se është shkëputur mishi nga kocka. Atëherë shkojmë në publicitet. Takohemi pas pak. Vioni që ndroni me ne, do të jemi përsëri bashkë për pak minuta në shije shtëpie. Jemi përsëri bashkë në shije shtëpie me zonjën Vjollca për të sjell recetën e dytë tani më, ashtu siç në fakt e kemi nisur që tek përshkrimi, siç bëjmë çdo ditë, ku zbulojmë titujt e recetave. Dhe sot do të sillim në recetën e dytë supë me shijen e paqes dhe do të shohim më njëherë bashkë se cilët janë përbërësit që në rast se i keni, ndoshta filloni edhe ju nga puna. Ja ku kemi supë me shijen e paqes. Kemi rreth 500 gram kocka, një qep, një deg selino, një karot, dafin, 2-3 lukë gjelle miell, vazhdoj me gjalp, 4 selpinj hudhra, 2 lukë gjelle limon ose uthull, krip, piper të zi, majdanoz, si dhe gjalp me piper të kush, i cili është si pas dëshirës tuaj i shënuar kështu pra në recet. Tani e zbulojmë bashkë me zonjën Vjollca si do të bëhet kjo pun, pasi ka kulluar ujin lëngun e kockave. Ato kocka të qvesha dhe këtu është mishi kockave dhe kocka të jedhim ke plerat. Se nuk na bën më punë, ja morëm të gjithat mirat. Nëse nuk kanë qenë në lagje. Ja. Ja, tani ta provojmë qik për shije, a ka krip. Unë i kam hedhur qik, në bas një 10-15 minutave që filloj të zjejnë kockat. Dhe? Nëse do të ketë më shumë, do dhe jo. Pak. Do dhe pak. E shtojmë atëherë. Do të hedhim në tigan, pak vaj, pak gjalp. Po? Ordera. Pak vej, pak gjallë, kombinimi që bëjmë zakonisht, që të mos digjet asë njëri asë tjetëri dhe kanë edhe më shumë shie. Tani, thash, kjo supë mund të vazhdojmë të hedhim qëfar do loj perimesh, ndosha dhe një të vetëm, por unë thash, do të bëjmë shie në një paqeje. Do të hedhë këtu pak gjallë, pak vaj, dhe dy lugë
3 lukë miell. Mhm. Ta marr vajin ta kaloj këtë që mos të ngoj? Hip merë. Ja, lëmë. Këtej, dhe të jemi lirë shumë. Ja, ta shofë njërë. E kënë desur zë një vëllë të? Po. Ja, rrishëm edhe pak. Edhe jo të nga marrin qik valjë. Nëse bëjmë sup, i hedhi majdanoz me perime. Nëse nuk i hedhi, do të bëjmë tamam si pache, atërë nuk i hedhi majdanoz. Kështu që e lëmë këtu. Katerina e do me uthull, uthull molle gjithmon, apo e do me limon? Me uthull. Me uthull. E përjashtojmë. Këtu tani kemi një gjethe dafine, që edhe gjatë zirjes ka patur dafin. Kemi hudra. Kemi në qik piper të kuq, që doja skuqin me në qik gjalp në fund. Edhe unë e ha shumë pache. Dhe uthulla me hudrën japin super shije. Do njerë unë. Gatimeve në përgjithësi. I trazoj dhe bashk. I ka edhe provuar të gjitha shijet, po ke uthulla që ndroj dhe unë. Aqë më tepër, kur kemi një uthull molle, të mirë, po. Në mënyrë artizanale. Ajo, akoma, më tepër jashton shijen e mirë. Tani, dhe nëse do hidhim fidhet, makaronat brum janë, dhe brumi nga mjeli bëhet, kështu që tre, ta bëjmë qik. Jo të hollë, po, mesatare. Perfekt. Atë havanin do ma bjesh këtu. Pa tjetër. E kam qik si marak. Pa tjetër. Ta qosh mënyrën tradicionale dhe recetën tradicionale dhe në fundë. Ti vendos të gjitha? Jo, ja, priti shtypim qik. Pa t'i lë këtu atëherë. Shumë mirë. Do t'flasim tani për fëmijët ose karakteristikat, më sakt, të fëmijëve inteligjent. Kanë disa karakteristika sipas disa studimeve që kanë bërë psikologët dhe sipas tyre janë. Kanë një talent të jashtëzakonshëm për ruajtjen e informacionit. Janë fëmijë që mësojnë shumë shpejt, sikur një ide, një informacion që ju a jepni, një teori që i tregoni, diçka e tillë, është te për e thjesht për ta që të memorizohet me një të dëgjuar. Nga ana tjetër kemi aftësitë e shkrimit dhe leximit, janë duke shumë më të mira se sa të fëmijëve të moshës së njëjtë. Siç po ju thoja, janë fëmijë të cilët mund të arrin të lexojnë përpara moshës 4 vjeçare. Fëmijëve inteligjentë u pëlqen zgjerimi i njohurive dhe të ndjekin pikërisht interesat që kanë. Tani, këtu përfshihet të lexojnë rrjedhshëm librin apo të dinë shkronja, se për shembull djali im i di të gjitha shkronjat. Dhe çfarë do lloj fjale që të lexoj ose edhe librat kur i merr, lexon shkronjat 1-1, kjo është po themi emri im K A T E R I N A e thot. Po nuk është se ti ta thot të gjithën Katerina. Quhet? Duhet quhet. Quhet inteligjent quhet. Ashtu. Po super inteligjent duhet i lexoj. Para moshës 4 vjeç. Mirë. Siç isha ai fëmia në Elbasan. Ha, ka një fëmijë në Elbasan kështu? Po. Po. Bravo. Lexonte, kishte lexuar disa libra. Kanë sens të mirë humori këta fëmijët, shumë inteligjent, pra i kuptojnë shakat dhe kanë ndërveprim social. Bëjnë shumë pyetje, duan të dinë çdo gjë rreth rrotull. Kështu janë shumica. U pëlqen të flasin më shumë me të rriturit se sa me fëmijët e tjerë. Po po dhe Deos, ma dje me goca ti pëlqen më shumë. Po po, me më të rriturit, me fëmijët nuk i ngjit shumë tim. Me të rriturit bën muhabet, i tregon gjitha. Sot në taksi çfarë nuk i tha taksistit? Çfarë kishte bër, ku kishte qenë dje? Çdo gjë. Kan talent për muzikë, muzikën e adhurojmë në fakt. Dhe kurset e muzikës u bën shumë mirë këtyre fëmijëve, pra që ju e shihni që e preferojnë muzikën, e kanë qejf. Do shta duhet i përfshini në kurse muzike. Muzik nuk mund të mbaroj një njëri që sështë super inteligent. Ashtu, a? Asë zysh muzike? Asë zysh muzike. A i, mizoja vjonca, e ka shumë qef muzika. Edhe mendoj të afus në dhe një kurs. Lezet që mësh. Si u bë kjo. Ajo, pritë, do dhe i qik. Do marrë më shumë zhërë. Të zhërë, dhe pak të bëti qik e lajthia. Mm.
Po, që recete dhe jetë kjo. Dhe shumë e shëndetshme, me kockat. Që të aromatizohet shumë mirë, ne e hedhim hudrën këtu tani. Është kështu bojrozës, është krip Himalaje. Merëni me mëndë çfarë shije do të ketë kjo recetë dhe me pak gjëra, pra pak përbërës do t'ju duan, kryesore është të keni kockat me pak mish natyrisht që ato kanë, ju i pastroni siç bëri zonja Vjollca dhe i shtoni tek lëngu dhe me ata që përbërës që ne lexuam në recetë apo pat këtu në tryez, kaq mjaftojnë për të bërë një pjatë shumë të shijshme dhe të shëndetshme. Mos harroni që në rast se nuk keni nisur tani nga puna për ta përgatitur si drekën e ditës së sotme, mund të veproni ndryshe, ta shihni në YouTube edhe në rrjetet sociale. Mjafton të klikoni në kanalin zyrtar të televizionit Klan, në playlistën që është pije informacioni i përditshëm që unë ju jap me shumë kënaqësi, që edhe ju të jeni të vëmendshëm, dukshëm në fakt informacion që ja vlen t'ju a jap, duke qenë se ka patur një rritje shumë të mirë të klikimeve dhe kjo gjë tregon se ju tani më jeni mësuar se ku ta kërkoni shijesht pije dhe si ta gjeni zonjën Vjollca me recetat e saj. Playlistën shijesht pije TV Klan. Patjetër. Atje tek TV Klani do klikoni gjithmonë. No zonja Vjollca. Sa aromë të mirë kanë të gjitha gjërat. Shumë. Oh, byreku ka filluar të marrë një ngjyrë, një faqe të këndshme. Kam përshtypjen se do edhe ca, po do edhe një çik. Që të piqet i tëri. Edhe këtu mielli do edhe një çik. Atëherë un po e them edhe një kuriozitet. Thuaj edhe dy. Se ti e di që un sa herë ka kohë kështu, shfrytëzoj rastin dhe them diçka interesante edhe për teleshikuesit. Ku do të ndalem tani tek një tjetër rekord. Dhe përsëri në fakt ka të bëjë me një çift të sapo martuarish, po në këtë rast veç se me çiftin, deri diku dhe me familjen. Si, çfarë ka ndodhur? Atëherë, bëhet fjalë për një çift sirian, të cilët u martuan dhe janë ndarë në kohë rekord. Me njëherë pasi kanë thënë po, thuajse. Pse? Pse ka ndodhur kështu? Nusja, pas ka patur një mendje jo fort të mirë, sepse me të martuar kanë vendosur me zgjedhjen e nusës pa e ditur dhëndri, një këngë me tekstin që nuk ishte as pak i përshtatshëm sipas dhëndrit dhe familjes së tij. Ka nisur kështu një diskutim dhe një debat shumë i ashpër mes të dyja palëve, të dyja familjeve dhe menjëherë dhëndri ka kërkuar divorcin dhe është anulluar çdo gjë. Kënga thoshte në tekstin e saj: "Po unë jam dominante, sa kohë që ti do të jesh me mua, ti do të veprosh sipas komandave të mia." Ishte pra një pjesë e tekstit dhe prandaj dhëndrit nuk i ka pëlqyer as familjes. Po edhe po tishte e kundërta dhe nusës nuk do t'i kishe pëlqyer. Patjetër, ç'është kjo përshëndetje? Kështu që nuk quhet përshëndetje muzikore në ditën e dasmës, jo? Po, është e vërtet. A janë mirë këto çiftet? Oh, po e shton të gjithën aty tani? Po, po, po. Mos keni merak, nuk bëhet fare kokla. Se mielli nëse zinë në gjallë, ose në yndyrë, asë njerë nuk bëhet me kokla. Pra ndaj unë herë pas herë e kontroloja mirë. Kontrolon pjesën e yndyrës që të jetë aqë sa duhet për mielli. Bravo, jo më tepër, tani e shkrim edhe atë yndyrën tjetër. Këtu do bëjmë atë me pipirin e kuq? Po. Pa, si doli kjo... Po si mos dalë, ne ja bëm gjithë smetin. Po. Hajde zënja Vjollca. Tani, kjo duhet marri një valë dhe shpërbëhen të gjitha kokrizat. Ja, dhe pak. Kujtojmë se vetëm për pak minuta do të jemi në studio me të ftuarit e ditës së sotme, ku do të flasim për si të dallojmë bukën e bërë me maja nga ajo pa maja, si dhe tema kryesore, si të luftojmë gjendrat tiroide me anë të mjekimeve popullore, ku ju pres në fund edhe të jeni ju prezent përmes telefonatave tuaja dhe pyetjeve që keni. Kështu që vijoni, qëndroni me ne.
Do të ketë biseda shumë interesante. Tu tani të shkrim edhe pak zgjatje. Shkoj, provova, thash qaj mungon, qaj mungon. U thula. U thula, zënja vjolca. Pa frik dy lugë. Mm-hmm. Bas dy lugëve e kontrollojmë. Edhe pak, po e afroj unë këtu piperin që ta kemi afër. E shikoni pra që s'ka më kokriza këtu? Ashtu dhe. E provojmë dhe një qik? Tani pas usullë se meriton provën. Perfekte. Ose një vjëllë të mos më bëj zilit lutëm. E shkëllqyër për mua dhe për Arbin, do dhe pak krip. Ka hedhë tani? Fike, fike. E fike për okra. Jo, se kam fike. Në. Dhe ti jap. Pum. Ka që ishte. Pa, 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 si do bëhet. Ekzon, e shojmë pak byrekun bashk? Faleminderit, ja ku jemi, ka marrë dhe ngjyrë mirë e mirë. Është, mendoj, drejt fundit, ka marrë dhe volum pa tjetër si të mos marrë pas përbërzve që ka fryrësi dhe uj i gazuar. Mos arroni të da gjeni në YouTube dhe në rrjete sociale shkurtimisht videon. Shiko si është krem. E fikim tani. Qëfar dreke. Ja bëm një smetin komplet. Mm-hmm. Ty gjalfi mund t'i dhe kështu pika pika si për, po më mirë kështu. Sa e mirë ka dhe. Utëll në ka fiks, kushtë dëshëroj. Mund t'i hedhi për sëri, unë mendoj që është normal për familjen. Tani, marim një pjatë. Ja, një sekundë. Dhe mund t'a servirim. Një sekundë, zënja Vjolca. Mos haroni që në pache, edhe kur zhjim plëndësin, edhe kur zhjim mishën e kokës, nuk hedhin perime. Ndërsa në rastin konkret, ka perime. Ka selino, mirë do ishe rënjë selinoj, ju kam thënë gjithmonë. Të lumshin duart, se vetëm nga aroma, unë me zi po rezistoj. Super, super e mirë. Provojeni, provojeni, provojeni. Të dyja recetat janë fantastike dhe të kombinuara shumë mirë në fakt me njëra tjetërën, shkojnë për bukuri. Këto ishin edhe dy recetat e ditës së sotme nga zonja Vjolca. Urej t'i keni shijuar dhe t'i keni ndjekur me kënaqësi dhe me njëherë t'i keni vendosur që ti përgatisni për familjen tuaj. Të lumshin duart. Pa, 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 pa. Këto janë këshu, ha? Janë shumë të mira këto pjesë të bardha. Janë gjithë gelatin. Ajo është super e shëndetshme. Apo ka nevojë tani vetëm për pak piper të zi, asgjë tjetër. Kjo periudha zonja Vjolca e virozave, ndërkohë të sjell... Ah, bravo. Okej. Okay. Të falenderoj shumë. Edhe ju bëftë mirë. Lumshin duart. Pipernezi do me apësh? Po, e keni fuafër? E kam mandi, zënja Vjolca, po më duhet të kaloj në studio, kështu që të devioni juve. Bërekun e pa... Au, avash se najdojgjët bërekun. Najdojgjët, najdojgjët. Ja, perfektësh. Në ko. Ta nëzirë? E nëzirëm, që fësë është gati po? Gati është. Që dhe ta shojmë. Unë këto po e vendos pak më në mes, kështu që i kemi të dyja sot në tryez recetat, dhe nuk kam që t'ju them më. Nuk kam, mbetem pa fjalë në këto raste, kur janë ka i qëtërishme. Dhe të përfunduara. Dhe që duat i provoj. Dhe i bëftë mirë. Mendoj që është një recet të mamë për ditë dimri, që të dyja. Mm-hmm. Këtu, dhe nëse keni në i qik kosë të trash, mund të vendosni në një lukë kosë shumë këndëshëm. Shumë të mira. Ju bëftë mirë. Ika, zënja Vjolca. Ika, se ndryshe mora lugën. Ika. Ja, e shikon? I trëmbe dhe jenë. Dhe i marë.
Mirëherë, sot në ditën më të ftohtë të vitit, do t'ju ngrohim me disa tema nga shija e shtëpisë. Do të jemi në pjesë të parë me Marianin, i cili herën e kaluar na tregoi se si të dallonin pjesët e fshatit nga ato jo të fshatit. Kurse sot do të na tregoj ndryshimin midis bukës me maja dhe asaj pa maja, që ndonjëherë edhe ato që na shesin për bukë pa maja, ka pak aty brenda maja, që këtë do të përpiqemi. Edhe ne mund ta dallojmë më një herë. Perfekt. Normalisht dallohet pasi e ke bler, ëh? Po mirë, pak të ndatishim mos shkosh për të dytë. Mos shkosh pa fiks kjo, domethënë, se i bëm prerë anatomike pulës herën e kaluar, tani do t'i bëjmë prerë anatomike bukës. E më pas do të jemi me mjekun alternativ Hysni Dankshi për gjendrat e tiroides, një problem që në fakt e kanë shumë shqiptar. Dhe në fund fare më presin në telefonatat për ata që realisht kanë probleme dhe disa këshilla se si mund ta përmirësojmë gjendrën tiroide, nëse. Shëndetin e tyre. Do të flasim fakt gjatë dhe ne të marrim akoma edhe më tepër informacion dhe do të presim në një hapësirë të bollshme edhe telefonata. Shpresoj shumë që të ketë mundësi që ne t'i ndihmojmë sado pak me një orientim gjithmonë që ne bëjmë përmes telefonatave këtu në shije shtëpie. Atëherë shkojmë në publicitet, takohemi për pak minuta së bashku, qëndroni me ne. Ja ku jemi bashkë për të folur sot për një nga ushqimet që në fakt edhe sipas statistikave shqiptarët e konsumojnë jashtëzakonisht shumë dhe mbetet një prej le të themi shoqëruesve të çdo vakti, buka. Ne do të flasim me Marianin, siç thamë, për bukën me maja dhe pa maja, si ta dallojmë. Së pari, Marian, a është më e shëndetshme normalisht të ham bukën pa maja? Normalisht që po, buka pa maja është shumë më e shëndetshme sepse pH-in e ka shumë të ulët. Nga vetë fermentimi që i bëhet bukës, brumit pra, bëhet fermentimi dhe pH-i është shumë i ulët dhe nuk jep fryrje dhe është shumë e mirë për organizmin. Bukët, ne kemi marrë disa bukë këtu për ilustrim, disa lloje, këto janë të gjitha pa maja. Të gjitha janë pa maja. Kurse kjo është me maja. Ajo është me maja. Unë kam marrë këtë më shumë, po, buka tipike që konsumojmë më shumë, por që normalisht të gjithë konsumatorët e dinë që kjo përmban maja, po e konsumojnë se i pëlqen shija. I pëlqen, është e shija, është më e madhe, është më e butë, duhet të jetë diçka. Është edhe shumë e butë. Pra, krahasimisht me bukët, korja e këtyre, pra, këto fëmijët kanë shumë të vështirë të konsumojnë bukët pa maja. Në drejtë, kurse ka më shumë tul. Normalisht duhet shumë punë për të arritë që t'i pëlqejnë, por që duhet ja u mësojmë shijen, edhe fëmijëve, edhe gjithë neve duhet të orientohemi tek buka pa maja për të gjitha llojet e arsyeve shëndetësore dhe përgjithsisht jep një fryrje apo po patjetër jep një fryrje vetë majaja vetë në kuptimin e parë të fjalës frymë është për të fryrë diçka është për të dhënë këtë formën kësaj bukës është për të bërë birrën që edhe birra kur e pim ne normalisht themi u fryrë është kjo është si ky është përdorimi i saj dhe efekti i saj. Megjithatë, edhe pyetja tjetër që un kam, mund le të themi të shitet një bukë me emrin pa maja, po në fakt të ketë përmbajtje majaje? Patjetër, me sa kemi parë deri tani në treg, buka që tregtohet në përfura të ndryshme konsiderohet që është me fjalë disa lloje, konsiderohet që janë pa maja. Por që një njëri që e kupton dhe arrin të dalloj, ka disa karakteristika që mund të kuptohet, pra është pa maja fare, apo ka maja, apo ka edhe atë brumin mëm i cili përdoret për t'i dhënë atë shijen e afët bukës. Pra, nuk e përdorin për të arritur që ta bëjnë bukën sa më të shëndetshme, po e përdorin më shumë për t'i dhënë atë aftësinë që njerëzit mendojnë që kjo është pa maja. E qartë. Do nisim të kuptojmë tani. Vetëm po e pres pak këtë, kjo është bukë me miell bio për shembull. Është certifikuar bio. Unë do ta pres pak dhe do ta ndjeni që në kërcitje. Që korja është shumë krokante. Po, e vërtet. Në brëndësi, po ta shikoni, në brëndësi është me hoje të çrregullta dhe të mëdha. Dhe po ta bëjmë për elasticitet, kjo shkon më njëherë në vend.
Kupton? Pra, është me brumë të bërë, me brumë me miell, me miell cilësor. Me miell, ky është miell bio. Bio. Po është me edhe zënja e farës, bukës, është bërë me produkte shumë cilësore, pra duke filluar nga vaji ulliri, nga mjalti, nga kosi. Në qëpë se do mundohemi që të bëjmë një bukë pa maja, po? Dhe të bëjmë me kosë industrial, mm-hmm. Ajo nuk e merë kura të shijen e bukës pa maja që duhet tjetë. Pra, sepse kosi industrial nuk sarton, nuk bëhet, nuk e jep atë aftësinë që duhet marrë i bukë. Që në fakt e jep ai që është fshati, po themi. Dhe ne kemi bërë me të gjitha produkte shumë cilësore, mm-hmm. këto lloj bukësh. Mm-hmm. Ja për shembull, kjo është bukë me fibra, kjo është me miell të pasitur. Edhe kjo është ashpër. Po ta shikoni, është shumë e ashpër dhe është e ngjeshur si brumë, është brumë. Jo si ajo që i kishte porët disi më të mëdha. Patjetër, kjo është tjetër lloj mielli. Mm-hmm. Kjo është mielli bardh. Duhet të ketë edhe lloj tjetër mielli. Ka krunde, është e pasitur, është mielli siç është marr mielli, është marr dhe është bluar bashkë me ato hoje të vetë. Me gjithçka do të thënë ashtu siç është. Ato janë fibra, janë fibra të cilat ndikojnë shumë mirë për tretjen, për zorrët. Më përpara njerëzit kanë pas qenë gjithë te buka bardh. Po. Është më mirë, është në... Duket si më tamam mielli pastër normalisht. Me kalimin e viteve tani është cilësohet që i është kuptuar vlera edhe pjesës tjetër të grurit. Kush kanë bukë bardh nuk merr vesh nga ushqimi tani. Pra, domethënë mes këtyre të dyjave kjo me krunde është akoma më mirë. Shumë më mirë. Kjo rekomandohet, hahet për pra në çdo rast kjo është shumë më mirë. Kjo nuk ka fryrje fare, mm-hmm. të ngop shumë shpejt. Ëh. Mm-hmm. Është shumë krokante. Dhe ka shumë vlera. Deside kjo po të ngrohet pak të me gjatë. Ka shumë vlera. Dhe një qik djathë fshati, o, shumë vlera. Tani do të marrë zakonshmja. Bukën e me miell të bardhë dhe që është me maja. Kjo është me maja. Ta. U pre më letë. Pre shumë më letë. Mm. Dhe ka veti që shkërmoqet majaja, ka këtë vetinë. A, që nuk u ruajt formë, më falë, nëse për prek edhe unë tani. Ja, shikojë një pak ndryshimin. Pra nuk u pre mirë drejt feta, po jo, kjo është kërmoqet, kjo është kërmoqet, gjithmonë, shikojë. Prap, kjo pëlqehet shumë, po kini parasysh prezesit asë gjithë një atë që është më e shëndetshme. Dhe kjo është vërtet e dëshiruar, por që kur e shikon kështu, është laqë. Është shumë e dëmshme për... Do me thënë ti i vë një krysh të madhë kësaj loj buke. Pa tjetër. Kini kujdes, pra, kini kujdes, e dikush e një mirë këtë punë dhe meret me këtë punë, pra, e dipë se thotë jo, vërini kryshin. Në furat e bukës, njerëzit, tregtarët, kryesisht mundohen që bukën të bëjnë me miellë të thartuar, dhe ato bukë që e shesin për pa maja, do me thënë, mundohen të bëjnë me miell të thartuar, por i hedhin pak maja për të bërë pak më të bukur. E kuptova. Po ta shikoni këtë bukën, unë jam shumë i sigur që gjysma e njerëzve nuk do të blejnë vetëm për formën që ka. Është shtypur, është... Nuk ka një formë të rregullt, pra. Nuk ka fryrje. E kuptoj, dhe nuk ka këtë volumin dhe, që ka kjo, tulin, do të shumicë në fetën e bukës. Do thon... si përfaqe. Po kjo këtu? Kjo është bukë me miell thekre. Okay. Kjo pastaj është edhe më e shëndetshme, për arsye se kjo ka miellin e thekës që është kryesisht për diabetikët që ka më pak sheqer, no? Mm-hmm. Edhe kjo goxha është. Kjo është shumë e vështirë si bukë të arrihet, sepse zakonisht kur e bëhet me miell thekre, mm-hmm. mbetet e gjallë buka brenda, nga që është shumë i ngjeshur. Po ta shikojmë edhe kjo ka shumë të vështirë elasticitetin. Gjithashtu ndër bukat shumë ngjeshur. Ti e vlerëson dhe me Kjo është buka më e mirë që mund të konsumojë një njeri për të qenë i sigurt për shëndetin e qartë. Ti. Dhe në fund fare mua më çuditi produkti që kemi këtu. Në fakt edhe on dhe Agida thamë është ballukume, ndoshta ka qenë pëlqim të ëmbla, si nuk e di, por ishte bukë misri. Po. Në përfurat e bukës gjithmonë kur gjejmë bukë misri nuk ngjan fare me këtë.
Po pse nuk ngjan fare? Sepse përdorin edhe miell gruri për ta bashkuar. Pra përzihen lloje të ndryshme mielli ndërkohë që ne e blejmë për miell misri. Po, ja. Ndërsa kjo është 100% miell misri. Po ta shikoni, kjo është vetëm miell misri dhe është kuptohet shumë qartë. Ja dhe nga kamera ta kthejmë pak. Kuptohet qartë që është miell misri 100%. Po, në pjesën e brendshme po, po në pamje as pak. Ne këtë tregtojmë si bukë, kështu, bukë misri dhe mund t'ja ushqesim dhe njerëzve që kanë probleme me grurin. Pra ne ideja është këtu që për bukën pa maja, nëse një person ka alergji nga majaja, se ka njerëz që janë alergjik nga majaja. Po. Ose intolerant. Duhet pa tjetër që, sepse atyre jep shqetësime të vogla, por duke mos e kuptuar njëriu nuk e kupton aq lehtë, kupton? Edhe jep shqetësime të vogla, her pas here, derisa vjen një pik pastaj që ka probleme shëndetësore. Është qartë. Dhe duhet të kenë vërtet kujdes që buka të jetë e ngjeshur dhe të jetë me korën e fortë. E fortë dhe të kthehet më njëherë në vend, le të them, edhe një detaj tjetër, po patjetër. Edhe një detaj tjetër, buka që është me maja, po ta lësh për një kohë të gjatë, myket. Po. Buka që është pa maja, nuk myket. Reziston. Po. Dhe e fundit është edhe një këtu? Edhe shia është me e tharët dhe shia i reziston më gjatë. Pra, ata aromat e bukës i ka në kohë më të gjatë. Kurse buka që është me maja, brënda 7-8 orës nuk ka më ata aromat e... Pra buka pa maja e ruan aromat e bukës dhe nuk myket, ndërsa buka me maja përveç se nuk në bën shumë mirë për shëndetin, jep fryrje, ka persona që mund t'jeni intolerant në esaj, gjithashtu kishte edhe këto karakteristika pra për pjesën e aromës dhe jetë gjatësis. Kam si edhe një bukë që është me fara shumë, dhe kam si edhe për të treguar që kjo është, kjo, ja. Me qëfar mjëllë e ke bërë këto? Kjo është me mjëllë të pasitur. Po është plot me fara, edhe ka 14 lojët ndrysh me fara, kjo është me shëndechmi e mundshme pëstaj. Me dhe në ti, nëse bën një renditje, le të themi, kjo mba në vëndin e parë, pa tjetë. Kjo e thekrës e dyta, më pas ishte kjo, me fibra, kjo me fibra, kjo është me mjëllë pasitur, kjo është me mjëllë bio, kjo është mjëllë shumë cilëcor, por është i pastruar, i kuruar. Dhe ajo, gjithmon pra ishin këto pa maja, ndërsa këto me maja e heqim fare nga lista, dhe nuk e vlerësojmë si bukë që duhet a konsumojmë, kështë që mundoni dhe ju teksa bëni për zgjedhjen tuaj, për shëndetin, për ushqimet që konsumoni, të ndryshoni lojnë e bukës, ka persona në fakt që ju jep këtë fryrin e barku dhe nuk e kuptojnë se nga u vjenë. Fillimisht nuk e kuptojnë, po pa tjetër që një nga faktorët kryesorë kjo është, se njerëzit zakonisht nuk e kuptojnë do të me një erë, pasi është kemi vite që konsumojmë të njëjtën bukë, kuptojnë, dhe aje ta jep avash avash, në momentin pastaj që bëhet shumë, njerëzit e kuptojnë, por pastaj kalon në probleme shëndetësore. Të falenderoj shumë, të falenderoj që folëm bashkë për një tematikë e cila pa tjetër në prek të gjithve dhe është një produkt që e konsumojmë të gjithë. Do të shkojmë në publicitet në këtë moment dhe më pas do të ndalemi për bisedën e radhës tek tema e ditës tiroidet. Do të flasim për shëndetin, kështu që ju pres edhe me telefonatat tuaja në pjesën e fundit. Qëndroni me ne. Ndalemi tani tek tiroidet, do të jemi me mjekun alternativ Hysni Dankshi, i cili do të na informojë fillimisht me problemet që mund të kemi me tiroiden, cilat janë shenjat e para, ato që ne na tregojnë, na japin ato sinjalin se diçka nuk shkon me tiroiden, edhe pse me sa diun shpesh ngatrohet me probleme të ndryshme, ne i vëmë fajin ngarkesës punës, stresit, gjendje rënduar psikologjike ndonjëherë sa i përket sjelljes. Në radhë parë, mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Mirë se erdhët, faleminderit juve që erdhët. Sot unë si mjek alternativë edhe të flasë për gjëra tiroide në përgjithësi që janë me mungesë me të pritë jodi. Si pas të dhënat e Organizatë Botërore të Shëndetësisë, vuajnë 2 miliard njërës në botë nga gjëra tiroide. Dhe nga 2 miliard njërës që vuajnë, 5 milion njërës janë të smurë shumë. Pra kanë ankesa dhe shqetësime të mëdha, deri të kumë i aftësis për punë dhe jenë të rënduar për shëndetin. Atëhere, mjekësi alternative është munduar për t'i dhe një rrugë zidhje me ilaqe bimorë naturale pa efekt ansore për të përbaluar këtë situata. Njerëzit me gjëra tiroide kanë shumë shqetsime, shenjët e kësaj së mundës janë si dalja jashtë e kokrëdoktësiu që e shikon pacientin
në shenjët e para, ato thot gjenë pjesët meset e fytit, shenjët e kësës mundi janë si dalje jashtë e kokëdhok të sytë, sytë janë të shkëllqyshëm, të shqetsuar, të gjallë, kanë dridhje duash, kanë një dopsim trupor, ratë e zemër bënë më të shpeshtë e më të fort, ato së mund me të rritë emocionën shpet, bënë nervos, bënë nga pesha, preken kollaj që janë prish gjë, kanë dhime koke, kanë pa gjumësi, lëkura u rritë djesi të rëngrotë, shpere shkuqër, oreksi ose shtotë ose rrinë në malë, kanë heqë barku, shregullime menstruale të gratë, shtrëngesat djoksit dhe si blokim primarës. Në përgjithësi janë shumë. E kush më pak dhe kush më shumë, pra i vuan këta shenja edhe i kanë. Dhe njerëzit që kanë probleme me smundjet e tjera, si smundje alergjike apo kohë pas kohë, ose smundjet infektive ose virusale, si që kanë qenë dhe të shti gripërat edhe Covid e tjerë me radhë, pra shumë pacient me vinë, me thonë që doktorë, ne s'kemi pas gjënda të rritë, po kur në kapi virusi, pra Covid-i, o rishfaqen, pra me shqetsimet e më dha, jo këshu, sepse virusi në rrath e parë godet të hormoni, direkt, të pika e dobet, po, këtë gjëndat hormonale, që është siguresa e njëri. Dhe ato praqisin gjitha këto shenja dhe shkojnë të mjekët kompetent në spitalin, në klinika, për të vizituar dhe për të bërë analizët. Dhe unë si mjek alternativ shikoj pacientin ku ka bërë analizat dhe ekot e tjerë më radhë, dhe e shindografia, ashtu si edhe mjeket tjerë në spitale. Unë i përshëndet si falenderojt të dy pale, sepse unë i mbështet dy miksit, por kur në miksin alternative gjenë një rrugë zidhe më të shpejtë dhe pa efekte ansore, atëre pacientin kërkon të di ku është më mira. Në miksin shkencore ka pak i laqe për gjëratorit për kërimin, ose për ta mbajtë, sepse shpeshton njëre që vu nga gjëratorit, që mjeku në ka dhanë mjekim të përjetëshëm. E qartë, sepse ashtu si që është zemra, si që romatizma, si që tensioni tjerë me radhë. Kurse miksi alternative e ka shkurtuar këtë distancë, pra nuk e japim përjetëshëm, por e japim për disa muje e shumë të deri një vit për të kuruar, pra me disa bindë të përgatitura, me alkohol ushqimor, ujë distiluar dhe me bindë, që janë për të favorizuar gjenatoride me munges dhe ato me të pristë të jotit. Dhe ato që kanë munges, është kjo ilaç, i verdi, kjo. Mirë, se unë do ndalemi të përmbajtja një nga një, thjesht po i hidhja një sy, po më përpara ndalemi për një sqarim edhe të teleshikueset për të kuptuar se pari kjo problemi me gjendrën e tiroides mund të shfaqet edhe në moshë të vogël, shfaqet më shumë tek femrat apo tek meshkujt. Shumë që e bërë këtë pyetje. Atëherë, kjo shfaqet zakonisht nga mosha 50 vjeç e lart, sidomos tek femrat, më pak tek meshkujt në raport 3-2 dhe edhe tek fëmijët e vegjël. Pse tek fëmijët e vegjël? Sepse kur një grua është të zënë dhe nuk është, s'ka morë hormonin, pra s'ka morë letroxin, apo këtë ilaçin e vetë që është për të favorizuar gjendatoride, për të shtuar jodin, sepse gjatë shtatzanies embrioni fëmija kërkon jod. Dhe kur nuk e merë, shumë pacient kam nga Kosova dhe me thonë që gjatë shtatzanies në mjekët nuk në trajton me letroxin, pra që gjatë shtatzanies më gruja shtatzan du të morin në letrox, shemëll, ose kur nuk kanë letroxin, morin ilaçin bimor. Pra duhet trajtohet me një, ashtu që embrioni fëmija të rritë dhe zhvillohet me hormon. Dhe kur nuk e ka morë, pra del me deficit, dhe fëmija lind me këto probleme, dhe brenda një viti a i duhet trajtohet me një urgjent dhe me mikime, pra shqyë sepse a i ngellet, si themi një rakitik i pa zhvilluar, edhe nga sistem mendorë, edhe nga trupi, edhe nga gjishka, sepse nuk merë më zhvillim si që mojnë të gjithë mitë tjere nërman. Pra mund të shfaqen probleme shëndetësore, si në zhvillimin fizikat dhe... Pra, gjëna të rritë të shfaqen qështë e këfëmit e vegjel, gratë, sa zonë, ku nuk trajtojnë mirë, dhe moshat mbi 50 vjetë që dhe mos të gratë. Dhe më pak burrat formohen nodus dhe gushtrum, që i themin e, se sa gratë janë më të prirë për këtë, sepse gjëndra hormonale tyre është më e zhvilluar dhe më në aktivitet. Dhe kështu që rrezikon shumë më femrat në këtë moshë. Gratë më shumë se sa? Sidomos në moshën mbi 50 vjet, që është edhe mosha e menopazës të gratë. E lidhur dhe me menopazën. Një informacion madje të lexuar ishte që
shenjat, që ju përmendëm në fillim, mund edhe të ngatrohen me ato të menopauzës. Tani mund të ngatrohen shenjat apo mbi vendosen sëmundjet me njëra tjetrën. Po, është shumë mirë kjo pyetje sepse shumë menopauza shumë pacient sëmundjes. Si shumë pacient shumë pacient nuk e dinë se çfarë kanë. Ose edhe kur shkojnë ke mjeku i lagjes, ngatrohen nga një sepse ajo ka dhe therë zemre dhe ka dhe dhimbje koke, ka dhe pagjumësi dhe duhet ta përcjellësh pacientin sa këtej sa ndej një gjithë specialistët. Atëherë duke bërë analizat hormonale, që është shoja të 34, e nxjerr rezultatet se çfarë ka ky person dhe pastaj shko ke mjeku kurusi, ke mjeku endokrinolog ose ke mjeku alternativ duke i parë këta parametra dhe jep mjekimin sipas parametrave që kanë dalë, sepse ngatrohen nga një shenjat se edhe spolatrota cervikale qafet, ka dhimbje koke, humbje të kujtesës, mori mend se humbje të ekuilibrit edhe mbirë të durve, po edhe gjendra të rritë kështu. Nganjëherë ka pacientë që kanë edhe spolatrota cervikale qafes, kanë po kanë edhe gjëra të rritë, po janë ca shenja që janë shkën të përbashkët. Gjithmonë është ajo vizita po, dhe analiza. Po, vizita, analiza, sepse duke pas gjendja. Një pacient edhe menopauzën, edhe gjëra të rritë, edhe spolatrota cervikale qafes, nganjëherë ngatrohen këta shenja. Atëherë, evitojmë të parën, bëjmë një grafi për parë nëse ka spolatrota cervikale qafes. E zëjmë se ai doli as, s'ka problem, dokument. Atëherë, vazhdojmë sipas analizës të gjëra të rritë, ose shenja duke pyetur për shembull X person që grua mbi moshën 48-50 vjeç, atëherë mund të ketë hyrë në fazën menopauzës edhe ngatron këtë shenjë ka gati të përbashkëta. Atëherë këtë grua mbi moshën 48-50 vjeç duhet ta trajtojmë edhe me ilaçet e menopauzës, që do flasim një temë tjetër, edhe me ilaçet e gjëra të rritë, të shkojnë paralel, të kurojmë edhe afshat të nxehta, e takikardite, shrëgullimet e djersitë që vijnë si rezultat i menopauzës, por edhe ca shenja që ka gjëra të rritë. Atëherë shkojmë paralel dy mjekimet për të eliminuar këtë shenjë. Gjithmonë pra sipas mjekimit alternativ flasim. Dhe vijojmë edhe me hipertiroidizmin dhe hipotiroidizmin që është ekstrem, pra hormoni i tiroides i lartë ose i ulët, apo jo? Po. Kështu që mund të themi ndryshimin që mund të vërejmë ne me hipo, tyre dhe hiper është me mungesë dhe hiper është me tepricë. Këta që janë me mungesë, si edhe me sipër, kanë këtë shenja, por janë të ngjashme edhe ato që janë me hiper, në më thënë me tepricë. Nuk kanë një dalim. Nuk kanë një dalim të madhë në shenja. Dalimi më i madh është në analizat që bëhet për të përcaktuar se sa më i lartë jetë hormoni, aq më i ulët është mungesa e jodit. Sa më i ulët jetë kjo, aq më i lartë është që është me tepricë të jodit. Edhe kështu që në këtë parametra, mjeku që e kupton dhe ka studiuar dhe e din këtë punë, e shikon pacientin se në çfarë parametra është dhe nëse ka formuar dhe nodu shtrum ngushtë. Atëherë trajton tjetër mikim merr për mungesë jodi, tjetër merr për tepricë jodi dhe kur je me nodus e tjerë me radhë, atëherë pacienti trajtohet për disa muaj dhe unë kisha një pacient dhe më tha që ishim bashkëshort për gruan, këthe nga fshatë e Tiranës, ta më ke dhënë ilaçin për nodusin dhe bëra grafinë të shpejtë, më thash bëri një herë në 5-6 muaj. Ai kishte bërë më shpejt për 3 muaj dhe kishte zbritur për shembull nga që kishte 1.5 mm nodusin kishte zbritur në 1, pra fati i saj, pra për 3 muaj kishte zbritur 5 mm. Por për kjo është një shenjë shumë e mirë kur ilaçi gjendet për të zhvogëluar nodusin. Atëherë për 6 muaj, 9 muaj e shumta deri një vit me kim, do të thotë që ai zhduket sepse unë kam paramendë, kam vetëm në Kosovë kam mbi 8000 pacient që trajtohen me gjëra të rritë, sidomos ato vujin edhe nga gusha struma po edhe nga mungesa e jodit. Këra dy që përmendët Kosovën. Nuk është Kosova është më orientuar në mjekësi alternative. Kosova, Kosova nuk është si ne që ka det. Po pra këtë. Po ne kemi shumë mi vend, kemi shumë vend. Po dhe ka shumë mungesë të jodit. Prezent, po. Por kanë edhe ca zona që kanë vend ku është si pyll me pisha. Ku ka pishe do thotë që shtohet i jodi dhe shkon në shkallën më të lartë nga njerë, sepse njerë që vuajnë nga gjerëturit e thotë për ta kuruar në kushtë të shpis, do të vendosim një shishe me jod, ke koka e krevatit, me gryk hapet, për të fituar jod. Po nga njerë e fitohet dhe shumë, pra të pronë, shkon shumë. Ose një dek pishe me boqën e saj, ke koka e krevatit, kur flenë gjumë,
pra që të shtojnë jodin. Pra mund të jetë kjo një mënyrë natyrale po, për të shtuar jodin. Po, ka plot mënyra natyrale dhe në kushte shtëpisë. A kupton për të bërë izmet vetes, pa shkuar tek mjeku kur je me shenjat e para. Pastaj çfarë mund të jetë ndonjë tjetër përveç fishit? Tani do hidhemi tek mjekimi natyral që do të bëjmë, që do na shpjegoni tani po, si tani, bëhet. Po, tani do të alternative ju bëhet një premtim të madh që kuron edhe shpejt edhe mund të jetë fund problematikave. Konkretisht çfarë ka në përmbajtje duat të di? Po, unë këtë formulet e mi e veçanta, por po të themo në disa bim, 7 bim ka mbrenda me alkohol ushqimor dhe mujë distiluar, që është shumë efikas, ka një jetë gjatësi më shumë sa ilaqet kimikate, sepse kjo për 5-6 vite nuk s'ka donë, pra, e mund të mbajnë në çdo ambient, dhe pijet 3 herë nga 20 pika në ditë para buke, njerëzit që kanë munges të jodit. Dhe fillon, përveç se kuron gjendën hormonale, pra gjendën të rritje, pra eliminon dhe gjithë të shenjat që thash më sipër, sepse po më vinë pacientën, thonë shumë doktor që përveç se kisha këtë problem, por ato shenjat si këmë, sepse vazhdojnë duke u eliminuar dritjet e dures, pa gjumësite, nervozizmi, prekët dhe qanë për i zgjë atjerë me radhë, këto shenjat që janë evulative, që e mundoj shumë pacientit në punë, në aktivitetet tjera. Në përditëshmërinë e ti, e drejtë. Po, janë 7 loje bimësh, kjo ishte kryefjala po, e këti loje e kimi? Kjo tjetë e në 8 bimë mjekësore, që ndimojnë për të... Pak a shumë cilat janë, dhe mund të jenë të tila që mund të përdore ndoshta edhe në një farë tjetër, apo është kombinimi? Është kombinimi. Ja, unë do të regoj se qëfar duhet bëjnë dhe pacientën në kushtë shpisë. Sepse njerëzit përveç se do të shkojnë tek mjeku shkencor apo mjeku alternativ për të morë ilaçe, ata duan ditë janë të largët në fshata dhe duan të ditë çfarë të bëjnë. Çfarë mund të bëjnë? Po, çfarë drejt. I thashim më përpara që njerëzit, pacientët që vuajnë nga gjatë rritje me mungesë jodi, pra, thjesht merr një shishe me jod me gryk hapet e mban ke kokë krevatit ose një dek pishe me boqën e saj, ose të përdorin të konsumojnë 2-3 limona në ditë. Limona, shtrymë, lëmën e limonit me pak ujë me sheqer në formë limonade që e ndihmon për mungesën e jodit. Po, dhe aktiviteti i lartë i shkakton vështirësi në... Jo, do të, ajo bëhet me ujë, pra... Nga që ka ujë me sheqer dhe kjo bën balancë? Që ka dhe me sheqer dhe eliminohet aciditeti. Është si ujë gazuar me limon që do të bësh për të hequr një shi apo për të shtuar pH-n e tjerë me radhë. Edhe në qoftë se do të trajtohesh, do të dinë se çfarë ushqimesh do të përdorin personi, atëherë ndalohen thjerrzat, ndalohen fasulet, do të konsumosh djathin, kosin, qumshin dhe djathin, që kanë kalciume, dhe jod, të gjitha produktet e detit, si që janë peshk, karkalec, midhje e tjerë me radhë, gjithë produktet e detit që merren në det, pra që ato kanë përmbajtjen e jodit. Kanë përmbajtjen e jodit dhe shton jodin. Pra këto janë ushqimet që duhet përdorin pacienti, kurse njerëzit që vuajnë me tepristë të jodit, është pak më e vështirë dhe duhet trajtuar. Merret për shembull lëvoshkët e fasulit, për shembull këta në fshat, kur vjenin fasulit gjatë veshës, që i rrafin ato fasulit që i nxjerrin kokrat nga bistaja, nga gëzhollët si quhen ato. Pra, edhe ajo gëzhollët e fasulit që vjenin në vesh, i merr dhe i zin, i përdor në formë çaj, është shumë i mirë për të ulur jodin kur e ke me tepris dhe për ta ulur jodin. Po ashtu edhe një bimë që quhet trumza, e merr trumzën, e zin dhe pin në formë çaj 2 herë në ditë, pra një lugë gjelle me trumës, të zgjidhë një filxhan çaj me ujë për 5-10 minuta dhe pinë gjatë ditës, pra për të ulur jodin kur e ke me tepris. Interesant. Derisa të shkosh tek mjeku. Dhe logjikisht ushqimet që përmendët më parë duhet i eliminojnë po, në këtë rast. Këtë të shemë thënë, pra të gjitha ushqimet që përdoren për persona me mungesë jodi nuk duhet i përdorin, pra është e kundrat, nuk duhet i përdorin ato shemet e prisë, sepse ato shtojnë akoma më shumë dhe rritën parametrat e larta. Pra është e kundrat që thash mos i përmes të gjitha, po kush përdor ato me mungesë jodi nuk duhet përdorin ato që thash më lart që janë me tepris jodi. Edhe kjo është gjëra e shëndetshme për të dy kategorit e pacientët që vuajnë nga gjërat e rritje. Mirë, doktor, do të shkojmë në publicitet në këtë moment dhe më pas kur të kthehemi do të presim telefonatat me pyetjet që ka publiku. Ja ku jemi me
hapësirën. Alo, doktor, besoj një ndër hapësirat e preferuara tuajat ku ju mund të bëheni pjesë e bisedës me pyetjet dhe të merrni përgjigje sot. Ku po flasim për tiroiden, jemi me mjekun alternativ Hysni Dankshi dhe mirëpresim secilin prej jush. A i që do të kap linjen të bëj pyetje në lidhje me temën 069-500-505 është numri i telefonit që në shoqëron si gjithë një në ekran. Kam telefonatën e parë e mirë presim, për shëndetje. Jam një zonjë nga Përmeti, dua të bëj një pyetje, doktori. Po, pa tjetër, më thoni. Jam me gjendra tiroide, struma të gradës të dyqë, munges jodi, dhe për një poqë gjatë kanë vazhduar mjekimin, e kanë ndërprerë, dhani, dhe nuk po e vazhduj më. Po. Pasi mjeku që më ndikte ndëroj jetë dhe nuk kanë vazhduar me mjek tjetër. Cili është mjekimi juaj aktualisht? Ani, kam pas ilaç me pika për munges jodi. Po. Kam qënë 12 ditë të shtruar në spital. Dhe kam qënë gjenit të mirë, nuk kam pas probleme. Dhe tani më kanë filluar prapë këto shqetësimet me fjalë munges fuqie, munges aktiviteti. Sepse kanë ndërprerë mjekimin. Vetëm ke mërde, ke ndërprerë mjekimin. Mosha juaj, 52 vjeç? 50, 59. A, 59. Atëherë, nëse ke bërë analiza tani, mund të mi përcjellish në WhatsApp sa për t'i parë në adresën time, ose kur të vish në Tiran, mi sjell të klinika që të shikoj parametet e analizet, nëse tani vazhdojnë me munges, apo ka kaluar në stadin tjetër, që t'japim njën nga këtë mjekimet që ju takon për diagnozën t'uaj. E qartë, po një sugjerim që ne mund t'japim se përket edhe stilit i jetesës, sepse ndoshta dhe ajo ndikon? Apo nuk mundemi, normalisht dojmë para analizat? Po nuk munde, sepse gjdo pacient kër shkon ke mjeku, para qitë analizat, eko dhe shindografin. Pakten, analizat që kanë parametat që të shqerë të shqerë të dojnë që gëtë. Atër dalim të këhistoria, ndërprerja e mjekimit, a është një gabim në rastin konkret? Po, ndërprerja e mjekimit është gabim, sepse ajo një mjekim dhëtë vazhdojnë, ose mjekim bimoro, natyreal, ose sintektik që ndodhë në farmaci, njërë nga këta, dhe ajo e ka ndërprerë nga mendja e saj, jo se i ka thënë mjeku, sepse mjeku e thotë që vazhdojnë, vazhdojnë, dhe ajo të shetë duhet së shpejti duhet gjenë një rrugë zidhje, ose të vazhdojnë mjekimit që ka pas, ose të vindet mojnë mjekimit bimore, për të ka përcyre së datën. Të ndroj metodën, jam i zonjë nga Berati. Po? Jam vetë me te pritë. I kam me te pritë. Kam piru unimazola. Unimazol, po. Para dy vjetës, iku ajo shenja këtu të gusha dhe doktorisha mua ma oqi. Po unë kam të raura tani shumë. Atëhere në eko që ke bërë, ke nodus? Apo ciste të vegjel? Ose mikrociste? Nuk e di, ma bera një eko dhe më doli që kishte iku në vend tjetër. Atere, nëse ke bërë një eko të asit të shpet, më thua e rezultati. Nëse është ka 6 muje më tutje, atere du të përsëritish ekon për të parë se qëfar ka ndodhur aktualisht. Pra si tani. Duhet t'jesh koherent, pra çdo 6 muaj paka shumë duhet përsëritur. Po pa tjetër, edhe mjekët shkencorë dhe çdo kush, paktën në çdo 6 muaj duhet përsëriten eko dhe analizat për parë se ka ndryshim, ose rritet, ose zvoglohet, ose nëse ka mikro cistit të vegja, ajo zhduket, po edhe vetë pacientit është i ndërgjeshim që duhet të bërë për asyve për parë dhe i vetën se ku është, ku ndodhe, që është gjendje ndodhe. Telefonata tjetër, e presim. Për shëndetje? Për shëndetje. Mirë se erdhët. Falenderit, mirë se erdhët dhe për gëzim për e mështë. Ju falenderoj shumë të lutë, mundohë të mbash pak më mirë telefoni, sepse të dëgjojmë ndërprerje. Jo, më falë për zërim, po jam e dhimje grupe. Të shkuara? Falenderit. Më kam më qëni 32 vjeqë. 32? Po. Kam dhe në dorë të analizim për para 4. Dhe ka tire situasin 4.73.
A kuptuat ju, doktor? Çfarë mjekimi përdorin tani? Përdorim Yamane Kati e Utiro. Po, familja Dyrosi, po. Një kokës në mëngjes. Sa? Një kokës në mëngjes para bukës. Po, sa ko ka që trajtoni me këtë mjekim? Ka qenë pacienti doktor Vjeri dhe ka 15 vite. 15. Sa vite thot? 15. 15 vite? 5 vite. 5. A, 5 vite. 5 vite. Okej. Okay. Okej. Okay. Tashi më pa, e ka te periodin apo ta munges? Jo, jeni me munges, jo dit. Është me munges. Po. Ku mund të gjeni ju lutem? Do na drejtoheni në Instagram, të lutem, tek faqja Shi e Shtëpi e TV-Klan, edhe aty do të komunikojmë së bashku. Megjithatë, edhe ndër këshillat përveç mjekimit të kulor që mos më pas ose tek doktori, po gjithashtu edhe këshillat që dham gjatë bisedës janë të vlefshme sa i përket edhe Facebook, Instagram gjithkund me emrin tim atë gjë. Të gjithë mjekët mund të gjehen, kushdo mund të gjehet tani më edhe nëse kërkojmë në Instagram. Thjesht për të ndihmuar edhe ne. Kam telefonatën e fundit, kam përshtypjen edhe më pas do të përshëndetemi. Përshëndetje. Ka një problem me linjën? Okej, në rregull, s'ka problem, sepse e presim në 069 500 505, është numri i telefonit, nëse dëshironi që të bëni ndonjë pyetje, atëherë kam. Kështu që ta vijojmë sepse kam pak minuta në dispozicion. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Doja të kontaktoja me televizionin Klan, që është i drejtori, doktori, më falë, hipoteroide. E kam këtu dhe jemi drejt për drejt, unë jam Katerina, mirë se erdhët. Lidhemi me një herë, nuk ju pret askush nga djemët apo nga sekretaria. Përshëndetje, mirë se erdhët. Atëherë më thoni cila është pyetja për doktorin. Unë jam Angelida dhe kam një problem me steroiden. Jam kuruar për 4 vjetë me unimazol dhe propilin. Ndërkosh kam e i tje syve dhe pjesën e gjuhës e kam blu komplet. Pa. Dhe kjo gjë më shqetëson shumë. Atëhere, kur të vish një ditë në Tiranë, e ke klinika ime, të japë këtë ilaçe që zëvënson unimazolin, pra për gjë dhe 30 me të pristë i odit, që ta pish 3 herë nga 30 pika në ditë para buke, për disa muaj, për 9 muaj ose dhe në 12 muaj, dhe do të njështë shumë mirë. Pra kjo ngjyrose është pasoj e problemit me tiroiden? Po. Nuk ka dyshim që mund t'jetë diçka tjetër? Ja. Absolutisht. Pastaj, duke parë në klinik, unë e shikoj se mos ka dhe problemet mos funksionimit të mërqisë zezë. Por njërë, tani po flasim për kurën që me rëjët që është me tepris të jodit. Pra unë do t'jabë mjekimi që ta zëmësojnë ato me tepris të jodit për t'ja ullur. Dhe do t'a shikoj nëse ka dhe problem të mërqisë zezë, do t'a shikoj ka se gjua të regon mëlqin e zezë, ose pankreasi, janë dy organet që të regojnë pra në zirin e saj, ose në njërë ma vje, në guptan, pra mos funksionimi i mirë i saj, në base mos është edhe mbi pesh, jeni mbi pesh, zonjë? Nuk e kam, kam një tjetër telefonues, me gjitha të do të komunikoni me të ndoshta, sepse me sigurit do i kontaktojnë. Kështu që presim të telefonatën e fundit. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Më thoni ju lutem pyetja. Jam një zonjë nga Tiro-Kastra. Dua të pyes doktorin. Vajta 6 vjet që kam dalë me tiroide. Po. Kam kiste, kam nodu, ka traumaj. Dhe tani kam 3 muaj që kam marrë mjekim selen. Sepse të spitali një dhea që bëra e kaminimet, nuk më rekomendua në të lojë jetimi. Por shikoj në vete që kam aritmi, kam putje të trupi, o gjitha shenja që përmenu në lakë, po. Nuk e di doktorin që se në rekomendoni. Po, atëherë me thuaj, nodu si mëj mathë, sa milimetra apo centimetra është? Nodu si më i madhë unë që se për momentin nuk i kam tani në dorës, mund t'ja u dërgoj në adresën të uaj? Po, pa tjetër, po duke ditur se në qëfte se ke poshtë 3 cm kurohet me ilaçe bimore. Nëse jo, pastaj duhet ndërhyrje? Po, pastaj duhet ndërhyrje, sepse edhe mjekimet bimore dhe kimikate sintetike
ka një farë limiti, një start, se në qëtë se ajo ndodhe sa një kokë rarë, sa një kokë portokalla. Doktor, duhet përshëndetemi, sepse kanë darë titrat. Në patjetër, nuk themi që bëjmë ato që nuk bëhet. E drejtë, pra, kështu që duhet parë nga afër gjithmonë. Duhet të dim nga zonja sa është më i madhi, parametri që ose kurohet me mjekim alternativ ose me operim. Ose me operacion. Duhet të përshëndetemi. Duhet ta mbyll. Faleminderit. Faleminderit. Ju përshëndes të gjithëve. Shihemi nesër.